Të nderuar shikues, në këtë hapësirë të intervistës me mua në studio zoti Çlirim Gjata. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Gjata. Dhe pa diskutim, tema e bisedës do të jetë orientuar kryesisht mbi arrestimin të ish-kryebashkiakut bashkiakut të Vorrës Agim Kajmaku, pjesë e subjektit të ligjit të dekriminalizimit. Një koment duket se përgjatë gjithë kohës ka qenë në Shqipëri. Pa tjetër, që se do të ndajmë, e para e hera i ishte subjekti ligjit të dekriminalizimit. Ishte pjesë e gjithë atyre kryetarëve, dhe më thënë, si thush, zgjedhjes më të fundit që bëri Edi Rama për kryetarët e bashkive që i kandidoi në zgjedhjet e 30 qershorit, që si ishin zgjedhjen, në votimet të 30 qershorit, ku ishte vetëm pa kundërshtar dhe kandidoi tipa të tillë si ai i Shkodrës, si Vaude, si Kajmaku, apo ka një 6-7 që janë të tillë, deri tani se ka të tjerë. Pra, këtu para punës është Edi Rama, i që gjithmonë kur kërkon të zgjedh kandidat, pa tjetër të gjej personat inkriminuar. Nuk mundet ai njeri të gjej, se ishte vetëm, mund t'i fiton të zgjedhet vetëm, s'kishte lidhje kërkum, duke pengon të asgjë. Ai nuk mundet të punoj pa lidhjet e tija me anën kriminale të shoqërisë. Dhe ishte për kap të ligjit të kriminalizimit. U dërgua në prokurorinë e përgjithshme, nga aty në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ai ja hoqi mandatin. Këtu kemi vepër penale sepse ti nëse nuk e deklaron që ke qeni arrestuar, që ke qeni dënuar, ose që e në ndjekje penale, mund të kesh marrë pafajësi, mund t'jetë parashkru, mund t'jetë bërë shumë gjëra, po duhet ta deklarosh. Kjo është vepër penale në vete. Kjo është vepër penale në vete. Pafajsin, duhet pa tjetër të deklaroj dhe bëhet pjesë e këtij ligji. Ore edhe mund t'jetë parashkru, mund t'jetë marrë pafajsi. Ti duhet ta thua që kam qeni arrestuar filan vend, po ka marrë pafajsi dhe kandidon. Kandidon, fiton, jo. Më ti hiqet mandati, pse se ke deklaru, pse e ke fshehur. Se nuk mund t'jemi një soj tani, ai që, se po i hyj ligjit të kriminalizimit që ka qenë 2015, ai që ka qenë i dënuar apo i arrestuar për një vepër caktuar penale, me një person, me një profesor, me një njeri që kontribon në këtë vend, që ka bërë një jetë shumë të rregullt, tash s'mund të jetë një lloj, atëherë deklaroje zotri. Nëse, tash janë shumë gjëra këtu, pse do të hyjmë përmbajtjes ligjit të kriminalizimit, nuk mbarojmë. Por çështja është që ai është subjekt i ligjit të kriminalizimit dhe për faktin që nuk e kishte deklaruar, kjo është vepër penale në vete. Por si duket nuk e shef ftuar as prokuroria as kush që ta trajtojnë këtë, po u mjaftuan thjesht me heqjen e mandatit. Pastaj ai pati probleme me Edi Ramën. Mirë, pati probleme për shkak të ushtrimit të detyrës pas profesion, pas dorëheqjes, emërime ndoshta filloi çështja penale. Pra filloi çështja penale për probleme të tjera që për mendimin tim mund të jenë vepra penale, në rregull e di prokuroria, ne nuk ndryrim aty. Por shkaku kryesor ishte që përplasja me Edi Ramën që pavarësisht se unë kam shkel ligjin, pavarësisht se kam qenë arrestuar, që s'mlejon ligjit të kriminalizimit, ti pse mshite. Kjo ka qenë ai shkaku që ndodhi përplasja dhe ai e çoi për ndjekje penale që tregon edhe për ndikimin e Edi Ramës mbi prokurorin. Megjithatë në rregull, këtu tash i lind vjen problemi i dytë, ajo që ju e ngritët të parin. Tash 8 muaj ku ishte, çfarë bënte policia, se nuk është rasti i parë, dhe në momentin që shkon një spital më në fund si duket e gjetën e arrestuan. Pa aty ka qenë ka ditë policia si që ka ke punë. Po si drejshin. Ka qenë në Shqipëri, pavarësisht se aludohej që mund kishte dalë jashtë. Dhe erdhi nga jashtëtit mu vizitu në spital shqiptar, a kupton logjikën këtu? Pra nga jashtëtit, situatë pandemie, situatë e mbyllur me kufi gjithandaj, pas ka ardhur nga jashtë për të vizitu në një spital shqiptar kush e këtu. Prandaj po them, këtu ka qenë policia ka ditë, po si duket tani mori urdhën, u bë pak e trash puna ati. Po mirë, pa i drejtori duke qenë për çështje që është bashkë me Samir Tahirin, Qela, që sa u bëj 2 vjet, 3 vjet kërkim, erdhi u dorëzua vet. Po çështja e atij të famshmit që quhej Escobar i Ballkanit, që u dorëzua te pularia, e shkoi vet drejtori i policisë e mori sikur po merrte vllain ushtar. Që e kapën kamerat duke u përqafuar me gjysmën e qytetit ku banonte. Imagjino, hypin edhe në Foristrat. Do të dili, tha te pularia e famshme, se do të pyesim edhe gazetarin që e pat intervistuar natë përpara. Dhe unë madje pa ta thënë, ore, merr këto gazetarët bëhen drejtor policisë, se këta i kapin kriminalët më përpara se policia, intervistojnë, pastaj shkojnë dorëzohen ata. Tani, sa raste të tilla kemi patur? Çfarë bën kjo polici? Shikoni krimi ku ka arritur. Persona me uniforma policie shkojnë vrasin mes qyteteve pa pikë problemi. Pra, shikoni, le pastaj këto me snajpera, këto që janë në nivellet e terrorizmit, të krimi organizuar që shkojnë në nivellet e personave profesionistë që merren me krimin.
Se kalova gjatë, pra, e gjithë kjo ka të bëj me problemet e policisë, e cila është ndërruar në një institucion politik që zbaton vetëm urdhët e Tiranës. Ajo arreston këtë i thot kryeministri dhe mbyll syt para kushtet se sa të kërkuarve, kriminalëve etj, të cilat nuk i lëvërdisin kryeministrit arreston se i duhet për zgjedhje, i duhet për shumë gjëra. Nëse do të bënim një lidhje kronologjike të gjitha ngjarjeve, ju thoni që janë probleme të policisë, por u mendoj apo jo vetëm unë, po referuar dhe fakteve në fakt, atë çfarë shoqëron edhe krimin në vazhdimsi, është edhe përgjegjësi dhe organeve të akuzës. Si referohem këtu rastit të Hekuran Billës, një përlarje hesapesh, pra me një vrasje të ndodhur shumë vite më herët, me një dënim i cili nuk është ekzekutuar, pra hasmëri dhe është jashtë, pra nuk duhet të mbajnë përgjegjësi dhe organi i akuzës, pjesë e ligjit për reformën në drejtësi. Pra duhet ka një... Okej, të vazhdojmë këtu? Shumë bukur. Unë mendova që do përqendrohemi te rasti konkret, po për organin e akuzës, po mali me mëkate që kanë shpinë organet e akuzës, organet e drejtësisë sot, para që kanë akoma nuk janë reformuar, po e themi, s'kanë kaluar vetingun edhe po edhe pas vetingut. Organet e vjetra apo të reja, prokurorit e palevizura apo spaku e organet e reja, KLP, KLG, gjykatat e kudiun që janë. Mali me mëkate që kanë mi shpinë është i që të them, pambarim. Po ne, po t'i hymë raseve janë pa fund, kush i liroj gjitha të dënuar me burgin përjetëshëm, duke fillu nga drejtorët e burgjeve që bënin dosjet, se gjyshtari nuk ta merrat e pospati dosjen ai. Si ka mundësi që një drejtor burgu për një dënuar burgin përjetëshëm, i cili ishte dënuar për trafik lëndërsh narkotike, po në burg, i bënte karakteristike në shkëlqyer. Tjetër dhe gjyshtari i liron. Po si spjegohet që 3 a 4 nga këta shkojnë gjithmonë te dera e të njëjtës gjyshtare. Pra, po ti gjitha këto janë pa fund. Si spjegohet që spaku, që ka sa u bë, nuk e di tani se u bë kaq kohë që është krijuar. Jo vetëm që nuk merret me dosje që kanë bërë bujë, që kanë shkatruar zgjedhjet në Shqipëri, se nëse do ishin hetuar dosja 184, 339, nuk do kishim krizën e 30 qershorit, nuk do kishim të krizë që erdhëm deri tani te reforma zgjedhore. Pra, si spjegohet që spaku gjitha ato denoncime që janë bërë nga Aleanca për Mbrojtjen e Teatrit, nga opozita dhe nga kontrolli i lartë i shtetit nuk bën asgjë. Si spjegohet edhe vetë kontrolli i lartë i shtetit e quajti vepër penale shëmjetati dhe ja dërgoi me dëm të jashtëzakonshëm ekonomik, ja dërgoi spakut, nuk lëviz fare. Apo po të marr vetëm të fundit. Si ka mundësi që kontrolli i lartë i shtetit për vitin 2019 tha 1 miliard euro dëme ekonomik ka sjell në buxhetin e shtetit veprimtaria abuzuese e administratës qeverisë. Dërsa për 7 vjet 6 miliard euro dëme abuzime që kanë ndodhur në administratën shtetërore. Kontrolli i lartë i shtetit nuk është se pa i themi ne, se nuk ka ndonjë gjë, i thotë edhe opozita. Po do thuhet që opozita e ka politikisht, po kontrolli i lartë i shtetit që është organ zyrtar. Pse s'lëviz gishtin këtu me gjithë këto dosje, kjo prokurori nga kjo spak e tjerë me radhë të gjitha. Përkohë që gjyqtarët lirojnë gjykuarit dënuarit në burgin përjetshëm. Pra, kemi plot të tilla, absolutisht, s'mbaron kurrë. Megjithatë, në rastin e Kajmakut, gjykata nuk e ka marrë parasysh kërkesën e avokatit të këtij të fundit për të hequr masën e sigurisë arrest në burg. Ore, thash është për plasme e Edi Ramën e gjykatës nuk do t'i dali kundër Edi Ramës. Tashi, unë nuk dua të hyj ta politizoj. Po kështu është, kjo është drejt që e mori. Por edhe njerë, s'ka rëndësi për qa masë sigurimi dhe Kajmakut fundit. Se po ta marrin me çfarë po ndodh. Ore, ke gjitha të liruar, një gjyqtare 3 apo 4, ka liruar 3 apo 4 vetë me burgin përjetshëm. E njëjta gjyqtare, e njëjta dorë. Po si spjegohet që këta shkojnë fiks të këta dënuar me burgin përjetshëm, ai burg i dërgojnë, ai burg që do t'i bëjë çështja kësaj gjyqtare. Pra është një kompleks gjë, duhet hetuar që nga transferimi, dosja që përgatit drejtori i burgut, shërbimi i provës, që janë gjithë në ministrinë, gjithë janë në qeverinë, kryetari i bashkisë që i ka qeveria, ai ka vënë Edi Rama, e deri te gjyqtari. Pra më kuptoni, janë shumë që një rrjet i madh. Megjithatë, ligji i dekriminalizimit ka ndihmuar mjaftueshëm për të pastruar pikërisht elementet e krimit në parlament apo në institucione të rëndësishme. Imagjinoni mos kishte qenë ai ligj, çfarë do bëhej. Pra, të paktën deri tani ai ka ndikuar jo vetëm që të pastrohen, të vendosen para përgjegjësisë, por ka shërbyer si pasqyrë e pamjes kriminale të qeverisë së Edi Ramës dhe të vetë Edi Ramës.
Sepse, shikoni një gjë, goditet shumë sistemi u bë shkak që i futi kriminalët në parlament. Jo është sistemi, sepse nuk i futi Partia Demokratike kriminalët në parlament. Unë e kam thënë dhe ta them sa herë të kemë mundësi, se ana morale në politikë është kolona kryesore. 2015 Partia Demokratike sa po vu ndjenjë të dy kandidatëve për kryetar bashkie që ishin të inkriminuar, i largoi nga gara dhe s'kishte kohë vendos të tjerë, ja lanë tavolinë, më mirë ti marr tha pala kundërshtare, ti fitoj zgjedhjet se sa unë të vendos personat të inkriminuar. Pa kjo është morale. Kjo është diçka shumë morale në politikë. Dërsa Edi Rama jo, nuk e hoq atë të kavajës. Dhe ai kavajës sa $5 roshi pastaj, si quaj ai që nuk e di se ç'a ndodhi pastaj me ta. Pra, vetëm këtë, përkundrazi, pikërisht për këtë shkak, duke qenë se Edi Rama e mbushi administratën, bashkitë, që parlamentin me personat inkriminuar, apo edhe me, jo vetëm ti se fjala inkriminuar, ka të bëjë nga krimi me i letër dhe i mberon ti, po me kriminal të vërtet më, që qas kishin bërë. Dhe ligji i dekriminalizimit ishte ai që u bë pengesë. Dhe këtë e bëri Partia Demokratike. Ka qenë një luftë 6 mujore me ndimin e faktorit serioz, unë ndaj shumë të serioz ndërkombëtar, Edi Rama u tëroj që detyrua ta pranonte. Dhe shikoni se çfarë dolën. Çfarë nuk ndodhi. Pa le pastaj skandale që i kanë ndodhur me kryetarët bashkisë të ndryshëm, me kamarat fsheta, s'po diskutojmë ato. Pra, në çdo hapër ditë i deligjë me administratën, me bashkitë, me qeverinë, me ditë, çdo gjë. Ligji i dekriminalizimit ka qenë një fitore e jashtëzakonshme për shoqërinë shqiptare, ka qenë fitore, si thush, morale, fitore stimuluese në demokraci, që të mos lejohet krimi të marrë në dorë shtetin. Jo se ka marrë, se është Edi Rama kryesori, ai që i bën lidhjen, por ama të paktën një pengesë dhe një lloj detyrimi për të denoncuar e ka bërë. Po, e qartë. Ndërsa ditën e sotme zoti Gjata... Vetëm deri sa ka ardhur Atamarku, 300 sa, se i kam shifra gjitha në shtëpi, 300 sa të inkriminuar janë larguar nga parlament administrat nga gjitha shkallët, në sajt ligjit të dekriminalizimit. Pra që me hyrje në fuqi të fuqi e deri sa ka ardhur. Kur ka ardhur Atamarku, e deri sa erdhi Olsan Qela, vetëm 2 veta. Për 2 vjet. Vetëm 2 veta. Thotë që është pastruar. Kush është pastruar? Po si dolën tërë këta tani? Po sa denoncime i kemi bërë. Dhe kulmi ishte i fundit, ai i matit. Po. I dënuar me vendin formës për që i ndalohet, këti i ndalohet. Se është vepra penale e tillë që i ndalohet periodisht të marrë pjesë në organet drejtuese të shtetit. Atje edhe nuk e çau kokën Koqezoja, e la në fuqi. Pra, ta kam fjalën që nuk është sepse këtu nuk është puna se i pastrove dhe njëherë dhe shpëtove Jeremin. Sa kohë ti Edi Rama nuk shpëton, se ka kontratën e me krimin, ma ata rrinë pushtet. Ata ja, si tu që ja mundësojnë mënyrën e paligjshme për të pasur vota. Edi Rama ditën e sotme ka mbritur në ambientet e kryesisë së kuvendit në një takim me opozitën e re, opozitën parlamentare, e cila ndër të tjera në arritjen e marrëveshjes konsensusit për reformën zgjedhore ka kërkuar uljen e pragut 5%, ka kërkuar listat e hapura. Ngritjen e pragut, nësa di unë. Në 5%. Deri në 5%. Pra, ndryshimin e pragut ka kërkuar listat e hapura, ndryshimin e sistemit. Dhe heqjen e koalicioneve parazgjedhore. Pra, tre momente shumë të rëndësishme se e përket sidomos marrjes së një mandatit të deputetit. Qartë. Dhe do thoja ju, si gazetare, kam fjalën një drejtoj si çështje unë. Mendoni se pikërisht këto parlamentar pas kanë idenë madhore që të heqen koalicionet parazgjedhore, të rrisin pragun 5%, po shumica atyre janë kryetarë partijës të vogla. Po partitë e vogla vetëm me koalicion parazgjedhore mund të fusin pakti 1 apo çameti 2 persona në parlament, 2 deputet, mund të fitojnë. Po ato duke ulur pragun 5%, po prag 5% shkojnë kurrë. Po si dreqin po ndryshohen, kërkojnë ndryshimin e kushtetutës për t'ia futur vetes. A ka kush që e beson këtë? Pas tyre është Edi Rama. Kjo është dora e Edi Ramës. E shkruar, ata kanë firmosur. Se prandaj janë aty. Edi Rama ka minatuar disa 10 ligje me mbi 100 vota, që nga 2019 e këtej. E tani nuk pas ka votat për të bërë kodin zgjedhor. Nuk është aty çështja. Këtu nuk ka opozit parlamentare. Këtu ka shërptorët e Edi Ramës që kërkojnë me nxitjen e tij të ndryshojë gjëja sistemi. Edi Rama deshi të kapte zgjedhjet. Si që bëri në 15 në 2015, po themi që 16 në Divar dhe në 17 në gjithë Shqipërinë.
Nëpërmjet krimit organizuar dhe oligarkëve, i bleu, i vodhi, me kërcënime, me shantazhe, i mori zgjedhjet. Pra në mënyrë të paligjshme. Tani atij duhet një formë, qoftë edhe formë tjetër, dhe kërkoi rrallë parë të pengonte atë identifikimin biometrik, e dyta kërkoi të merrte komisionere simetrie qershor të jenë të administratës. Pa administrata e tij është çfarë flon thamde tani për administratën. Po pse në administratë ka edhe rrahjat e kryes, ka edhe gjithandej. Po kur duam ndryshim, zoti Gjata, atëherë mos mbetemi në kuadrin po të politizimit siç është. Unë po them faktet, nuk ka rëndësi për politizim, unë po them faktet. Faktet se janë politike, se janë politike janë fakte. Pra faktet janë këto. Deshi të ndalonte identifikimin, nuk ja doli. Deshi të kapte komisioneret, nuk ja doli. Deshi të ndryshonte, arrit marrëveshja e 5 qershorit, ku firmosi edhe opozita parlamentare, dhe ka një pik aty që thotë nuk do kërkojmë ndryshim sistemik se radhë, dhe ka firmos opozita parlamentare, hajde merre vesh, a bëhet marrëveshje me këta? Ajo thotë firmose, pastaj thotë kërkojmë ndryshim. Po pse firmos aty? Pra, të gjitha këto i kërkoj. Nuk i arriti dot t'i kapte, fut tani këtë të ashtu quajtën opozitë parlamentare, shërptore të tij, për presion. Duhet dini një gjë, ose më mirë themi të gjithë e dim. Kjo marrëveshje u përshëndet nga sekretari i Departamentit të Shtetit Pompeo. Dakor? Tash Edi Rama nëse kërkon ta prish marrëveshjen, nuk e ka patjetër që ai kërkon të largojë opozitën nga zgjedhjet, kërkon të vjedhë edhe një herë, të blejë edhe një herë zgjedhjet me format e tij, por e ka marrëveshjen e thyen me ata që firmosën me ndërkombëtarët. Me 4 ambasadorët, me sekretarin e Departamentit të Shtetit, ata duhet ta përplasë kokën. E di mirë këtë. Pra ne them të janë lojra që bën Edi Rama. Sa më shpejt, aq më mirë të miratoj kodin, që të kemi kohë të bëjmë përgatitje, sepse është një operacion i ri që do hyjë për herë të parë, identifikimi biometrik. Kjo është në të mirën e gjërave. Nuk ecet kësaj rrallë s'ka ka janë ban. Është si personazhi Marquesi që nga do që të shkoj, do të dali aty për do të përballet. Nga do çfarë do lloj metode që të ndërmarri, do të përballet me humbjen e zgjedhjeve. As nuk i blen dot, as nuk i vjedh me gjithë këto metoda, me gjithë ato që po përdor. Janë të kota. Zoti Gjata, faleminderit shumë që ishit me mua. Faleminderit juve.